Ditën e sotme do të flasim për një ngjarje të rëndë që ka ndodhur në një familje emigrantësh 2 vite më parë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Bashortja ka pretenduar se vrau bashkëshortin pikërisht për vetëmbrojtje. Kush është historia e këtij çifti? Pse arriti që bashortja të vrasi ish bashkëshortin, por familjarët e viktimës hedhin të tjera dyshime, dyshime që me sa duket ka nisur shumë herët në këtë familje, përpara se ato të emigronin në Shtetet e Bashkuara. Ndiqni fillimisht materialin e përgatitur nga gazetaria dhe psikologja Ervisa Lula, rikthehemi në transmetim të drejtë për drejtë me dëshminë e vllajt të viktimës. Ndjekim materialin fillimisht. Një ngjarje tronditëse ka ndodhur pak kohë më parë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Anila Keco ka qelluar me thik në gjoks bashkëshortin e saj Valmirin dhe si pasojë e plagëve të marra, ai ka humbur jetën. Familjarët e viktimës janë shokuar kur janë informuar për ngjarjen. Vëllai Alberti thotë se problemet dhe konfliktet në çift mes tyre kanë ekzistuar për herë. Kunata sipas tij e shfrytëzonte të shoqin, nuk punonte dhe nga ana tjetër dërgonte shumë të mëdha parash tek familjarët e saj në Shqipëri. Valmiri kishte nisur një jetë re në Amerikë përpara 15 viteve dhe kjo fal lotarisë amerikane, në të cilën është shpallur fitues. Dy vajzat e tij ishin motivi për të cilin punonte dhe sakrifikonte, por nga ana tjetër e shoqja i thoshte për herë se do t'i merrte gjithë pasurinë. Sipas Albertit, krimin kunata e ka kryer me paramendim dhe të poshtë pretendimet se ka bërë për vetëmbrojtje. Valmiri nuk ka qenë kurrë i dhunshëm sipas tij dhe ajo e ka vrarë me qëllimin e vetëm për të përfituar pasurinë. Në pamundësi për të ndjekur çështjen në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për shkak edhe të varfërisë, Albert Keco kërkon ndihmë që të zbardhet e vërteta dhe kunata të marrë dënimin maksimal. Nuk është për vetëmbrojtje, ajo është një kriminale që duhet vënë përpara ligjit. Megjithatë, që nga 2015-a fundi i këtij viti, Xhaxhaj nuk ka asnjë lloj kontakti me mbesat. Ato janë shumë të mitura për cilat ne do flasim ditën e sotme. Unë do prezantoj panelin e profesionistëve, por edhe panelin e Universitetit Luarasi. Është zoti Ndue Pietra, avokat, përshëndetje, mirë se erdhe. Shëndetje, mirë. Lorela Garuli, pedagoge e psikologjisë, përshëndetje, mirë se erdhe. Dhe përballë jush nga Universiteti Luarasi kemi Spiro Paço, pedagog, përshëndetje, mirë se erdhe. Dhe Enea Kodra, përshëndetje, mirë se erdhe, student. Unë do filloj me njëherë me të ftuarin e ditës për të marrë më shumë detaje, sepse në të zakonshme në emisionit fillimisht jepni ju një mendim para prak, por ditën e sotme duhet t'i kushtohemi zotit Albert Keco, i cili për më se 2 vitesh ka qenë i ngushtë në komunikimin e tij me gazetarën dhe me psikologen Ervisa Lula. Kemi 2 vite që flasim rregullisht zoti Albert për ngjarjen e rëndë që tronditi jo vetëm Shtetet e Bashkuara për faktin se bashortja vrau me thik vllajin tënd, por njëkohësisht kemi qenë vazhdueshëm së bashku sepse ju kërkuat si familje të merrni të pjesë me ndihmën e shtetit shqiptar në të gjitha zhvillimet e procesit gjyqësor. Fillimisht e nisim këtu. Ju keni dieni të procesit gjyqësor si zhvilluar ai? Zonja drejtuese e misionit, ju falenderoj shumë që na dhatë mundësinë të shprehemi. Sepse unë e kam kërkuar drejtsinë për këtë çështje, për vrasjen e vllajt tim, por duke ditur specifikën se ku ka ndodhur kjo, bëhet fjalë për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, është e pamundur nga ana ime për të marrë pjesë në këtë proces. Prandaj jo u bëj këtë falënderim që çështja bëhet publike, unë kërkoj drejtësi. Por kontaktet kanë qenë shumë të pakta, thjesht me disa e-maile që kam këmbyer unë me një avokate e mbrojtjes së viktimave, quhet ajo, me të cilën kam mundur të kontaktoj pas disa mesazheve që unë i kam bërë drejtuesve të policisë të qytetit ku ka ndodhur kjo ngjarje. Dhe mbas disa kohësh më është rekomanduar që të mbaj lidhje me këtë zonjë, e cila quhet Barbara. Dhe kam adresën e saj, numërin e telefonit, dhe kam komunikuar në mënyrë të vazhdueshme deri ku është procesi gjyqësor.
Deri ku jemi në këtë ajo moment? Ajo më ka kthyer përgjigje që vazhdon si proces, por një radhë më tha se do të vazhdoj, ky proces do të vazhdoj nga 18 deri në 24 muaj. Unë prita. Prita me zemër të thyer që nuk po gjendet, nuk po bëhet, nuk po jepet një vendim për këtë proces. U dihet që drejtësia një procese shumë më të ndërlikuara, shumë më të sofistikuara, dhe është dhënë një vendim, është dhënë një fajsi ose një pafajsi. Çfarë vendimi është marrë zoti Albert? Nuk është marrë asnjë, nuk kemi vazhdon ende apo nuk keni ju dieni? Duke para disa ditësh unë i dërgoj një mesazh zonjës dhe i them që duke ditur mesazhin tuaj të mëparshëm që do vazhdoj deri në 24 muaj, duke parë që po afron momenti i skadimit të këtij afati, i them që ku është zhvillimi i këtij procesi. Ajo më dërgon mesazhin tjetër që është në listën e gjykimit, por kjo do të vazhdoj nga 6 deri në 9 muaj të tjerë. Atë këto 9 muaj apo jo? Këto 9 muaj e kalojnë këta afatin që kjo më tha mua, duke parakaluar dhe këtë 18 mujoshin. Bëhet fjalë për 2 vjet e gjysëm tani, dhe unë nuk mund të rinja dot më dhe kërkova ndihmën tuaj, për të cilën edhe një herë ju falenderoj që ma dha të mundësi. Megjithatë, zoti Albert, po, ditën e sotme nuk do fokusohemi shumë tek gjykimi dhe hetimi i kësaj çështje, për shkak se ende nuk ka përfunduar, është kërkuar ky afat për cilën ju nuk jeni dakord, nga 6 deri në 9 muaj, vetëm para pak ditësh, avokati e viktimave thoni ju ktheu këtë email në bazë të kërkesës tuaj. Do doja të ndaloja tek marrëdhëniet e vllajt tuaj me ishkunatën, sepse ju jeni nga të parët që keni folur, jo vetëm sepse vllai ishte krau juaj i djathtë, jo vetëm se prindërve të tu i mungon djali më i mirë i familjes, jo vetëm se motrës i mungon vllai i vogël, por dhe atyre dy mbesave të tuaj i mungon ai babai, për cilin ato kanë admirimin e tyre, por njëkohësisht edhe viktima i ndjeri ka luftuar shumë për ta mbajtur fort familjen. Ndalojmë pak zoti Albert në njohjen e çiftit, çfarë nuk shkonte midis tyre? Tani marrëdhëniet e tyre në fillim nuk ishin të acaruara, por si karakter këtë person që krijoi familje me vllajin tim, ne arritëm që pak a shumë ta njohim, që pa shkuar kjo, pa marrë bashkimin familjar nga ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Dhe ajo pati disa shprehje, disa veprime të tilla që të çonë në një përfundim që kjo ishte thjesht një martesë interesi, jo respekt ndaj vllajt tim që do krijonte familjen, do bënte fëmijë dhe do kalonte jetën. Në disa herë ishte shprehur që të tregoj unë kur të shkojmë aty, i kishim dëgjuar dhe ne. Dhe veprimet të tjera që në qovë se do të mereshin seriosisht, nuk duhet të, vllajt tim nuk duhet të aksequar në Amerikë. Pra në atë ku ju nuk i merni seriosisht thënjet e zonjës? Nuk i merni seriosisht, sepse mendonim se kishim të bënim me njerës të regullë dhe me njerës jo të kësoj kategorie. Si u bë martesa e vllajt tuaj me zonjën? Po martesa u bë një njeri i njohur i familjes sonë, ndryri për këtë problem dhe nuk ka rëndësi. Se nuk mund t'i vefaj nëse ishte një martesë me ndërmjetësi të tillë, se nuk ka rëndësi me dashuri apo me vlerësi. Ka pasur raste që kanë qenë dhe martesa me dashuri dhe kanë përfunduar në të gjendje tragjike të tillë, kështu që nuk është në një jo, ne kur i bëjmë këtë pyetje në emision e kemi një shkak që sa thelloi çifti me mbledhësi apo me dashuri në njohjen e karakterit përpara se të nisin familjen. Problemi qëndron këtu. Edhe familjarët e saj kanë qenë për mua të papërgjegjshëm. Të gjithë pjesëtarëve të këtij auditori, unë do t'ju bëj një pyetje dhe le të më kthej kush do të përgjigje. Çfarë detyrime ka një vajzë për vëllezrit? Ka detyrime për prindrit, normal që ka. Por nuk ka detyrime që të shkatroj familjen, se familjarët e saj duan shuma që e ve në vështirësi egzistencën e familjes, ose mbar vajtjen, ose fut marrëdhëniet me bashkëshortin në një krizë të tillë të pakthyeshme. Por çfarë shuma është keni fjalën zotë? Por shuma në mënyrë të vazhdueshme, domethënë vllaja ankohet vazhdimisht që më kërkojnë para,
Një ratë vetëm nëna e saj i dërguan, sepse u sëmur ajo dhe u kuruan në një nga spitalet më të mira të Athinës, dhe bëshe fjalë për një shumë prej $10,000. Pasaj ajo prapë vazhdovi një kohë, ju rikthyeja sëmundja dhe nuk për i dërgoheshe prapë, vlaj gjendeshe në vërsisi financiarës edhe në Amerikë, nuk është edhe një që punë të shkojnë vaj. Vetë vlaj juaj punë të në Amerikë? Leket nuk gjende në rrugë. Po pa tjetër. Edhe aty leket dalin me punë dhe me punë të vështirë, bile. Zonja punonte, apo punonte vetë vlaj juaj? Një periudë shumë të madhe ajo nuk ka punuar. Nuk ka punuar. Dhe, si s'po i shkon të kjo pjesa tjetër e parave, kjo bere një... Si që nga tregove dhe vlaj, iku nga spitali, do më dhe nuk... Qështje e këtyre parave, egziston të edhe kur qifti vlaj juaj së bashku me bashkëshorten e ti ishte në Shqipëri? Qështje e dërgimit të parave të këtë familja e kunatës tuaj? Apo kjo filloj për shkak të mentalitetit të shqiptarëve që përshkove jashtë? Ka egzistuar, po vlaj... Ke mundësi financiarë më të vlaj? Duke patur variantin që nuk e kishte atë bashkëshorte aty, dinte si të manavronte dhe dinte si të shmange i kështi problemi, se tani ajo mund të kërkonte, po aji nuk ja tërgonte dhe s'ki qa bente me, po. Pa ndaj ishin ato shpreje që prit kur të vijun aty, pa të shukojmë se shdo të bej dhe do të... Dhe jema e kësaj... Kjo thuaj në distancë, kur vla ishte vetëm në Amerikë dhe zonja ishte pa bashkuar. Edhe jema e kësaj ishte shprehur që duke e thenë në stime që dolarë do t'ja unë, kur të shkoj vajza time aty. Juve s'kini pun fare, do komandoj unë, do komandoj vajza ime dhe do... Në më dhenë, këto ishe në shenjat të njerëzve jo të sinqertë dhe të... Njeri u kur kryon një familje, detyrimin më të pare e ka për familjen. Nuk më të ngrien të një vlezit dhe saj rinin në Greqi pa letra, si do mësë a i vlaj vogël, duke patur parasysh që në Greqi plas edhe një krizat erë dhe të shumë shqiptarë erdhen që ishen me letra, me dokumentat regullta, edhe erdhen këtu në Shqipëri për të kaluar se nuk e përbalonin dot. Kuse vla i kësaj, bënd të jetë shumë të... me kushte shumë të mira dhe këshu... Kuj gjende i leket kjo? Pra ju keni dyshime tuaja? Po nuk janë dyshime këto, se këto i ka shprehu vlajt tim. Dhe nuk janë dyshime këto. Këto janë të vërtetuara që ata janë zinë jetën duke i kërkuar lek vazhdimisht. Kurse unë deklaroj këtu në këtë studio, as edhe njerë të vetme, unë, se vlajti, motra ime, po dhe nena ime, ose babaj, nuk e kemi lejuar vetës që ti kërkojmë para vlajt. Ne kemi kërkuar që a i tjetë mirë, tjetoj mirë, me bashkëshorten e ti, me fëmijët e ti, dhe ne duke qena i mirë dhe ne do ishim mirë. Por nuk ishte e thënë që të vazhdojnë të kjo... Pra, zote Albert, të ishim paka shumë konfliktet që kishte vla juaj në DNA-n tuaj, në ato qëfar ju keni përjetuar, për para se zonja të bënde bashkimi familjarë. Kjo ishte njëra nga shkaqet punë e para. Pasë e filluan të tjera probleme. Kush janë problemet e tjera se duat ndalë ke njërja? Duke ndeshur në rezistencën e se dhe ose ka patur të letë që të realizoj që dhim, se vla ka insistuar që ajo të mos ja shkatron të jetën, por... Duke parë që kjo fillovi të kalojnë në veprime të një psikopate pasaj, fillovi të bej veprime të pa kontroluara fare. Kush ishin këto veprime? Duke ditur, ja, unë do të tregoj vetëm një rast, duke ditur që vllai ndenti disa vjetë, sepse ashtu i erdhën dhe rrethanat se vajzën e madhe kishte të vogël, sa fillovi ajo pa u lind vajza tjetër, dhe e probleme me punësimin ka patur, se për shembull u mbyll një kompani, gjërësa të gjendë të punën tjetër ose lindin këto probleme dhe nuk mundi të vi për një kohë, po për një kohë edhe kjo i ushtroj dhunë psikologjike nuk e lejoj vlanë që të vi në Shqipëri. Ajo e lejoj vetëm vitin e fundit që beri aktin e krimin e shëmtuar që vlaj ishte në gjendje shumë të rënduar psikologjike sepse kjo e kështë quar dhe e kështë bërë dhe denoncim në polici ishte ankuar. Dhe për këtë ras do të regoj unë, që janë shenja të një psikopati, nuk janë shenja të një njeri u të regull të to. Dhe thot vlaj, thot më thot mua vlaj, thot më ka marrë mali, thot më bejt disa foto të nenës dhe tuaja dhe mi dërgo. Se e ndijen të atë largësi në mali, në sido qoftë. Me gjithë e në flismi në telefon, po. Dhe unë ja beja ato fotot, ja qoj me posta në Korçë. Edhe shkojnë ato fotot në Amerikë, i merë vlaj dhe i vendosë në disa 4-5 foto në ato vendet, kështu si që i veç do njëri i pëshembul.
Kjo kthehet nga jashtë ku ishte, nuk e di, në punë, kishte filluar punë atëherë, apo jo, nuk më kujtohet, dhe i shikon këto foto dhe çfarë ke këto thotë? Po çfarë kam thotë? Nëna, babai, vëllai, kush tjetër ashtu? Ka ndonjë tjetër? I merr turret furishëm, i merr edhe i gris i bën copa copa. Mos e gris fotografinë e nënës, i thotë vëllai se do ta paguash. Jo, unë s'dua të shikoj më nga juve asnjë lloj njeriu, i gris bën atë çaj dhe atëherë ai nuk durovi më. Dhe u përplasën fizikisht dhe ky ka qenë një aspekt që ajo e denoncoi vëllain. Dhe vati puna në polici. Pra vllai juaj ka goditur dhe ka pasur denoncime në policinë amerikane. Por kjo tani fillovi të ngrerë alibin e saj. E ngritim në mënyrë shumë të sofistikuar, në kohë të gjatë e ngriti. Se gjatë kohës që vllai tim punonte dhe kjo ishte pa punë, kjo fillovi merr makinën dhe dil. Krijove edhe disa lidhje me disa njerëz aty që ishin të sojt dhe të karakterit të saj, se edhe aty nuk janë aty për çka më dëgjuar dhe ashtu i thash edhe asaj zonjës aty në para emisionit që jo një faj ikonicë, po një 5-6 të duen, që të flasin për bemat e disa shqiptarve që bejnë aty. Dhe disa nga këta tani më kanë ardhur informacione që jo vetëm që e ndihmuan atë. Bile, unë them që ata le të flasë dhe avokati si të doj, le të shprej dhe nga në ligjore. Për mua ata janë edhe nëzitës edhe bashkëpunëtorë, më të këtësh. Pse? Ata i kryuan kushtet. Ata i kryuan kushtet. I dhanë zemër. Që shush kjo? Pse do të shkon të puna dhe rikëtu? Pse do të arin të puna dhe rikëtu? Edhe ditën që ka kryer krimin ajo, këta e kanë marë, e kanë strehuar aty. Dhe tani na dalin dëshmitarë në përgjyqje. S'ka dëshmitarë këtu. Ky është një krim brenda familjes. Pa. Dhe në, si i tillë, ka ndodhur midis atyre të dyve. Dhe nuk ka dëshmitarë të ketë parë se si ka ndodhur krimi në momentin. Se po të ishte kështu atëherë të shmonin të thoshin të vërtetën. Këto janë momente që hajtë të bëjmë tani biografinë e njëri tjetrit, moralin e çfarë. Çfarë janë këto? Gjyqja siç janë bërë në Shqipëri në kohën e më përpashme që ne tani e kujtojmë me... Pra, njerëzit që e kanë strehuar sepse kunata juaj është larguar nga vendi i krimit. Ajo krijove një shoqëri, ajo krijove një alibi. Fillove duke dalë vazhdimisht në këto grupe njerëzish. Kanë filluar të jetë dëshmitar tashmë gjatë procesit. Po, në këto grupe njerëzish, ajo fillove dhe të ngrerë alibinë që unë kam bashortin e keq, ai pi, nuk punon. Nuk le të thosh atë vërtetën që nuk më jep miliona mua ti dërgoj unë njerëzve të mi. Pse s'po shkoj? Ju i mohoni që vllai juaj të ketë pasur këtë gjëra apo jo Albert? Çfarë gjëra? Gjitha pretendimet në komunitetin e shqiptarëve në Amerikë, ku kunata juaj deklaronte që pavarësisht se unë them kështu. Konsumonte alkool. Vllai tim gëzonte një respekt në komunitetin e njerëzve aty, bile unë po them dhe faktin që ata janë njerëzit më të dashur dhe më të respektuar nga në familje sonë, sepse ata bënë një diçka që në base kënë derë nuk ishë bërë asin emigranti që ka pësuar një tragedi të tilë. Jo në Amerikë, jo dhe jo, po edhe në Greqi, që eshi aku eshi afer, nuk e ka bërë dikush. Ata financuan dhe bënë çmosin që solën trupin e vllajt në Shqipëri. Po këta janë një elementet të shkëputur, do më thënë që i japën ndimën, nisen nga e keqja, mere me fjalë, me thashe theme, por nuk kishin ata të drejtë dhe nuk kanë, as kanë për ta patur kur atë drejtë të bëjnë biografinë e familjes tonë. Ne jemi një familje e thjeshtë, e nderuar dhe e respektuar, edhe në fshatin tonë, ku është nëna dhe babai. Me gjithatë, ne do të ndalojmë tek nata e ngjarjes, pse kunata juaj vrau me thikë vllajin dhe më pas u largua nga vendngjarja. Por të lutem Albert, më duhet të dalë në një hapësirë publicitare, do rikthehemi tek momenti të nderuar miq i vrasjes së 22 dhjetorit të vitit 2015. Pas pak do të dëgjojmë detajet të kësaj ngjarje të rënd, por fillimisht pak publicitet dhe rikthehemi një herë në studio.
automatikisht që... Mi ishte mi jemi rikëthyrë në transmitim të drejt për drejt, ashtu si që shikoni nga plani madhë i regjistë, gjithmonë hapsira publicitare vazhdojnë debati në studion e emisionit me zemër të hapur, tregojnë të tjera detaje që më pasi për cilë minut pas minutet e kjo. Vazhdojmë bashkëpisedimin pikërisht për natën e ngjarjes që fardin familjarët e viktimës, megjithatë janë juristë të jashtëzakonshëm ditën e sotme, si avokati Zoti Ndue Pietra, ashtu edhe nga Universiteti Luarasi dhe sidomos pedagogu i këtij universiteti Spiro Paço, për të bërë pyetje më të detajuara teknike për sa i përket këtij krimi që nuk është përfaqësuar viktima nga familjarët që ndoshta mund të hidhnin dritë mbi drejtsinë amerikane mbi këtë ngjarje. Sepse është vërtet tronditëse në një familje emigrantësh ku agresorja është larguar nga vendi i ngjarjes. Kanë qenë pikërisht fqinje ato që kanë bërë denoncimin e drejtë për drejtë tek policia e shtetit ku jetonte çifti shqiptar. Ndalojmë tek nata e ngjarjes, çfarë ndodhi atë natë? Çfarë dini ju si familjar? Tani zonja drejtuese e emisionit që në fillim më thash që kjo kriminale. Pse thash kriminale? Dhe thash që ajo mund ta shmangte dhe kreu një krim. Por dyshimet e mia, si vëllai Valmirit, janë që kjo nuk ka qenë fare natën e ngjarjes në banesën e vëllait. Natën e ngjarjes, ata në kanë dalë në telefon që të dy, por në kanë dalë një kohë ishte edhe vajza e vogël, mbesa e vogël, dhe kanë qenë në spital. Nuk u kishte fare shenja të një mos marrveshje ose të një konflikti, po thjesht kanë qenë të qeshur dhe pa asnjë. Sa orë përpara vrasjes së vllajt? Po kanë dalë në telefon rreth orës me orën tonë rreth orës 9 të mbrëmjes. Diçka e tillë. Dhe telefonata që ju tregoi për ngjarjen? Telefonata këtu tani lidhen disa gjëra, thash, fola dhe për ata shqiptarët e tij që i përkasin atyre historive të Faikonicës, nuk i përkasin njerëzve të nderuar që kanë shkuar aty, se aty shqiptarët që kanë shkuar mbas 90-s merren me këto, se ata që kanë ikur kanë rrezikuar jetën dhe kokën e tyre për të shkuar në Amerikë, ata janë njerëz shumë dinjitoz aty. Dhe vllai nuk fliste kurrë një fjalë për ata. Dhe shumë njerëz i kanë dalë zot dhe krah, vllai, ti mund të gjej momentin këtu të falenderoj një nenë që e ka strehuar vëllain shumë herë kur kjo ushtronte dhunë psikologjike ndaj vëllait dhe vëllai për t'i bërë rrugë një përplasje të tillë dhe një mos shkonte puna deri aty, ajo i ka hapur derën. Ajo është nëna Lume Agastra. E falenderoj edhe një herë për ndihmën që i ka dhënë vëllait tim. Është nëna e një bashkëmoshatari tim që jemi rritur bashkë dhe ajo ndodhet në atë qytet. Pra në Lumja, cilën ti e falenderon sot, i ka hapur derën her pas here. Shumë herë. Por të mos u përplasur fizikisht me bashkëshorten e tij, vllai juaj Indiri. Ai ndjente veprimet e kësaj. Mirë, ndalim tek nata e vrasjes, po. Mbas sa orë është erdhi telefonata? Shiko, çfarë ka ndodhur atë natë? Çfarë dini ju? Këtu ka prap një është bërë se s'deshin të na i thoshin, a ka një dashakesi, unë nuk e di. Po ne na ka ardhur ditën tjetër. Nuk në ka ardhur në datën 22, për shembull, në mbrëmje, po në ka ardhur në datën 23. Çfarë informacionit ka dhënë avokati e viktimës? Avokati e viktimës nuk flet për këtë lloj. Bashkëmbrojtësia juaj. Tani unë desha të përfundoj një atë përgjigjen që më pyetë që pare, që për natën e ngjarjes. Po. A ka mundësi që të ndodhte përplasja, kur këta nuk kishin asnjë mos marrveshje? Ishin në spital dhe vajtën në shtëpi. Vajzat nuk ishin momentin që ndodhi krimi. Pse nuk ishin vajzat në shtëpi? Se kjo, nga spitali, kjo nuk ka shkuar në shtëpi. Për mendimin tim, nuk ka shkuar në shtëpi. Kjo ka shkuar tek ta njerëzit që fola unë pak më parë, që për mua janë, i kanë krijuar kushtet kësaj të bëjë krimi dhe këta i japën një mbështetje. Këta për mua janë njësoj të akuzuar. Janë se në një krim ka nxitës, ka organizator, ka dhe ekzekutor, po ka dhe ndihmës. Që janë këta njerëz që merren me këto gjërat e këtilla? Çfarë kujtojnë ta se ndihmojnë? Kë ndihmojnë këta? Kë ndihmojnë? Këta ndihmojnë një kriminele që vrapi baban e dy fëmijëve, pa të drejtë. Pse unë jam vëllai i tij, dhe në qoftë se ai do kishte qenë në pozita të tilla, të ushtronte gjëra të tilla zonë edhe gjëra unë, edhe unë do mbaja një qëndrim ndaj atij, do t'i thosha pse e bëj pron kështu.
Po nuk është ajo. Alibin e ngriti në kohë të gjatë, krijovi përshtypjen tek njerëzit që ky është i tillë, është në një kohë që shqiptarët e njihnin më përpara vllain tim se sa punonte ai dhe se me sa sakrifica dhe mund arribi që ta ngrerë atë punë që ishte aty dhe mendoj që duhet shpjegoj ngjarjen konkret. Po pra duam ndalojmë tek vendi ngjarjes sepse janë disa elemente interesante. Dyshimet e mia, ndodheshin në spitalet e mia janë tani. Çfarë ka ndodhur atë natë në spital? Them dhe këtë. Se the vajzat nuk shkuan në shtëpi. Nuk e di. Po. Të saktë, dhe nuk mund të shprehem shumë, po di një gjë që vajza u shpreh në një moment që mami djalë do na bëj mamin azevog, nuk e di. A pra mendohet se mund të ketë qenë edhe shtatzan? Tani unë di edhe këtë gjë tjetër që vllai tim u shpreh në një moment që kur arriti kulmi që ai u demoralizua deri në atë masë, nuk i çari bente me kësaj njeriu të tillë, domethënë me këto sa që unë nenë nuk kam çari bëj me. Unë do t'a le, po pikrisht dashuria për vajzat e ti dhe mësuria për ato nuk e gjeti forcën. Pre sa kohë është flitej për divorcin tek çifti? A i rinë të erë pasere dhe thoshte që unë do t'a le. Muajt e fundit, javët e fundit, vitet e fundit. Kurse kjo, edhe denoncovi, që ushtronë dhunë dhe nuk e linte. Pse nuk e linte kjo? Bë divorcin ti aty dhe ajtë, nuk ishte thënë se denoncove bashkëshortin sot në polici, si shumë edhe raste këtu. Them dhe nga provoja ime që kam punuar në policinë e shtetit dhe tani duke donësuar bashkëshortin ti justifikosh vrasjen. Pse? Po ti e di që kjo ky i këtij u shtron ndaj te. Kalibrin këti niveli ishte. Vrasja zonja drejtuese e seancës e emisionit të bësh vrasje për vetë mbrojtje, duhet të ketë sulm të çastit. Sulmin nëse nuk është i çastit, i papritur, edhe i atij momenti momental, nuk mund të pretendosh për vendmbrojtje. Në qoftë se nuk ka sulm të çastit, nuk ka vendmbrojtje. Atëherë ka paramendim. Po çfarë ka ndodhur pra? Në qoftë se nuk ka pasur sulm të çastit, edhe zonja nuk e ka bërë për vendmbrojtje. Nga mbas kësaj telefonate që kanë bërë nga spitali, mund të ketë patur një debat shumë të ashpër. Në lidhje me shtatzanin mendon? Nuk e di. Po? Unë nuk e di. Mund të ketë patur një debat shumë të ashpër. Dhe njeriu vret vetëm për një rast të tillë, domethënë që del nga kontrolli. Kuptoj. Dhe unë mendoj që kjo nuk ka shkuar në banesë. Kaq të vështirë kanë amerikanët, që amerikanët kanë ekspertë më të mirë në botë, që ta ndajnë këtë punë, domethënë. Ata e dinë problemin. Ata e dinë fare mirë që në çfarë pozicioni ka qenë vëllai kur ka marrë goditjen. Ata e dinë fare mirë që vëllai jo vetëm që nuk ka qenë në kembë, po ka qenë në gjumë dhe ka marrë goditjen. Po kaq perfekte, unë kam parë kriminelë profesionistë që kanë bërë vrasje, i kemi hedhur vetë prangat dhe nuk ka bërë një goditje të tillë, me një goditje perfekte të tillë dhe ti marri të çajet aorta dhe të humbi jetën. Ajo ka qenë një goditje kur trupi ka qenë palëvizshëm. Se njeri unë qëse mbrohet, mund të marrë dhe goditje tjera dytësore, do më thënë ngërvishtje, mund të ketë përleshje. Aty s'ka patur përleshje, fare. Nga kush i keni marrë informacionet që vllai juaj ka qenë në gjumë? Informacionet nuk i kemi ne për këtë gjë, që ka qenë në gjumë. Nuk i themi dot. Po janë burime të sigurta që vllai juaj ka qenë në gjumë? Unë di të them këtë gjë, që janë dy variante. Ose kjo, me atë personin e fuqishëm që u shpreh vllai para pak kohësh që ka krijuar lidhje nën me një person të fuqishëm që unë nuk kam çaj bëj me. Ose ky person ekziston, ky person pse nuk bën, nuk duhet ishte marr një vendim deri tani 2 vjet me një krim të pranuar. Ktu ka ky është krim me auto. Kjo ka pranuar krimin, e bëra unë për vetëmbrojtje. Dënoje për Praj sa e lejon kodi penal për vendmbrojtje. Ka përcim të kufive të mbrojtjes nevojshme, e përmban dhe kodi penal shqiptar. Ke ka përcyrë kufit e mbrojtjes nevojshme. I ke marrë jetën tjetrit padrejtësisht. Mund ta shmak një. Mos e godit në organet jetësore. Mos i merr jetën. Godit në fytyrë, godit në sy, godit në kemb, godit në një vend tjetër. Po jo në ku? Në aortë. I qave aortën ti dhe i more jetën me një goditje.
Zotë Albert, duke qenë se zonë, kunatën tuaj nuk kemi mundësi ta kemi, apo familjarët e saj, duha të vijem në mbrojtje të zonjës duke bërë fjalet e saj, ndoshta duke ju bërë edhe pyetje të drejtë për drejta në këtë studio. Nga kush e keni marrë, duha të di zyrtare apo jo? Jo, mos mi thoni personat që ju kanë dërguar. Që vllai juaj ka qenë në gjumë, që vajzat atë natë nuk kanë qenë në shtëpi. Vajzat nuk kanë qenë. Kjo është e vërtetuar. Kush e ka gjetur kufomën? Kush e ka gjetur vllain tuaj viktimën? Shiko tani, unë kam lexuar shumë portale lajme që jep dhanë për vrasjen e vllait. Dhe këtu ka dhe gënjeshtra. Dikur na u tha, një moment na u tha që vëllai ka shkuar në spital, me ambulancë, në spital, pa? Dhe ka ndruar jetën mbas 3 orësh. Kjo është një gënjeshtër shumë e keqe, shumë e poshtër, të thuaj. Se nuk mund të, kush të dojle të dalë dhe të më kundështoj mua, të qajt aorta dhe të jetosht ti 3 orë. Ajo është një gjakdedhje shumë e madhe që e ke jetën të varur në minuta, jo në orë. Pra, në një portal tjetër thua që ndroj jetë gjatë rrugës. Unë dua vetëm informacionet zyrtare që keni, zoti Albert, dhe diçka të fundit. Ju nuk keni kërkuar shtetit shqiptar ndihmë për çon pjesëmarrës gjatë hetimeve, gjykimit të çështjes? Unë shtetit shqiptar i kam kërkuar ndihmë vetëm nëpërmjet ambasadës amerikane. Gjatë periudhës që ishte për të ardhur trupi i vllait këtu, kurse ambasadës amerikane i kam kërkuar ndihmë. Dhe jam shprehur që nëna e saj është nxitëse dhe shkaktare e prishjes të familjes së vllait tim dhe të krimit që ka ndodhur. Ajo vazhdimisht bënte atë lojën e saj dhe arriti punën. Në asnjë mënyrë ajo nuk duhet të kishte mbritur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe të jepeshe kush është ky person që ka dhënë këtë ndihmë kaq të madhe që ajo mbriti në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Edhe një gjë tjetër desha të them. Kur vëllai tim ka pranuar për të mos prishur familje, për të mos arritur puna gjë këtu, ka pranuar, ka firmosur, bashkim familjar me nenën e saj, bashkim familjar me vëllezrit e saj, kurse ne nga ana tonë nuk është kërkuar kjo gjë kur dhe nuk e kemi shqetësuar vëllain kur. Unë vetëm një rast kam dashur, një garanci, që si çdo kush ja ka bërë vëllait edhe motrës, nga çdo vend tjetër, dhe unë kisha mundësi ta merr një vizën në ambasadën amerikane, sepse isha punojës policie dhe me të pyetura që kisha bërë unë, më thanë që e ke të lehtë për ta marrë vizën. Dhe ajo nuk pranovi të firmos, sa edhe kjo kishte qenë në një moment një përplasje. Tjetër. Mirë. Me sa duket kanë qenë të thella debatet midis viktimës dhe kunatës tuaj, pra të ndjerit vllajt tuaj. Ndërkohë në një intervistë që keni dhënë pak më parë në Gazetën Shqiptare, ju jeni shprehur për një garanci $200,000 që zonja kërkonte të hetohej në gjendje të lirë. Po. Kjo është vërtetë. Flasin vazhdimisht që zonja atë natë nuk ka qenë në shtëpi, është larguar, vllai ka qenë në gjumë, garancia $200,000 etj. Dhe duke qenë se nuk e kam palën tjetër, më mirë kuptoj Albert, jo se jam dhe do t'ju kundërvijem ju, po duhet të bëjmë her pasere edhe atë peshorin e drejtë. Ka 2 vjet. Pala tjetër ishte dhe po të deshte mund ta kundërshtonte. Prandaj po të them, të gjitha informacionet të vinë në rrugë zyrtare, dua të di informacione që me sa duket ke një korrespondencë të rregullt me avokaten e viktimave, që me sa duket është edhe avokatja në këtë rast e vllajt tuaj. Mund të flasim pak për këtë moment? Të ka dhënë detaje? Pra, këtë intervistë që jep. Nuk kanë detaje për punë në $200,000 që të portalet të gjitha, edhe televizioni. Po mirë, edhe portalet kanë një burim të tyre dhe unë nuk dua të jetë bartë mbi asnjë koleg. Unë di të këtë gjë që kohën e fundit vullai shpresë se vazhdimisht i kemi lekët për shtëpinë. I kemi lekët për shtëpinë. Pra, po grumbullonin para për të ndërtuar një shtëpi. Do të blejmë një shtëpi. Donin ta blejmë. Si shumë në Amerikë? Si shumë në Amerikë, si shumë emigrant të tjerë që kanë. Ti shikon të padrejtë që këto para $200,000 të shkonin për garancinë e zonjës? Këto para ideshin në llogarinë e saj sepse ajo pretendonte që jo ti prish, jo këte, po ande dhe nuk. Ai pranovi gjithçka. Ai pranovi na dhe lekët, na dhe këte dhe mua më mlerë. Mirë, e shikoj që janë të padurueshëm si avokati ashtu dhe pedagogu, po. Atëherë na që flasim, duhet të kishim pak të disa prova se akte ose diçka që të flasim rreth. Ne të flasim tani rreth bisedës vetëm të njanshme, a shumë të njanshme. Për faktin që në qovë se ashtë e vërtet që thot, që thuhet, pra, ashtë therë me thikë, a shumë e fështirë një femen, gjatë një përleshje, të rrinë që të therin një tjetër,
pa pas asnjë lloj problemi ose asnjë lloj. Pra nuk e ka fuqinë e dur në përleshje sipër. Po zotria thon ka qenë gjumë. Marrin versionin e mirë qenë nëse ka qenë gjumë. Versionin tjetër që kanë qenë dy vet. Ëh. Që nuk përjashtohet mundësia dhe nuk mundet as kërkush që në momentin e parë të marr përsipër pra autorsinë e kësaj vepre në vetmbrojtje, sepse në vetmbrojtje duhet t'rregosh disa shkaqe që ti e godit. Ne nuk i dim tani këto shkaqe sepse s'kemi asnjë lloj dokumenti. Po pak a shumë po i dëgjon që çifti gjithmonë ka pasur debate. Jo, dakord debate, po duhet kishte disa goditje të mëparshme femra që thot un isha goditur dhe në momentin në hyna vetmbrojtje, por duhet kishte disa goditje ajo ose diçka. Po këto informacione nuk e kemi se nuk kemi palën tjetër, duhet bëhemi pak transparent. Po i merrim gjitha çfarë tha. Tani ka pas një goditje ose dy goditje dhe ka humb jetën. Mendohet që është fjet. Dhe 99% sipas shpjegimit dhe sipas mundësive ai duhet të jenë shtrirë në krevat për faktin se edhe koha në të cilën ka ndodhur ngjarja, edhe mundësia e kësaj ka qenë vetëm ky variant që të jetë në gjumë ose të ketë pas një ilaç për ta vënë në gjumë për ta realizuar një veprim të tillë. Gjitha këto veprime këto janë pa diskutim që do zbardhen nga shteti amerikan që i ka krejtë si shtë thjeshta. Pse kanë vënë kaq shumë, mund të jetë arsyeja që ajo mund të ketë pas një përkrahje nga dikush dhe ata vazhdojnë jetimin. Ata e lanë të lirë, ata e lanë të lirë femrën në mënyrë që të gjenë komunikimet dhe mundësitë në të ardhmen. Avokate, kërkoj se dua të ndryhoj pak me zotin Albert që vazhdimisht përmend një njerëz të fuqishëm. Çfarë është ky njeriu fuqishëm? Këta e ka shprehur vetë vllai. Ajo ka krijuar një lidhje me njerin. Ku thua i fuqishëm ekonomikisht? Jo, jo i fortë, ai thotë fizikisht. Fizikisht. Jo fizikisht, po një marrëdhënie me një njerëz të fuqishëm. Njeri i fuqishëm quhet në një qytet aty një nga ana financiare quhet i fuqishëm. Nga ana financiare thua. Po. Jo i fuqishëm për të bërë një gjë të tillë. Me sa duket kunata juaj kishte filluar lidhje me të? Ai është mashkull, ai kishte shprehur këtë gjë. Ka krijuar, nuk kam çaj bëj me këtu arritit. Kulmin do të thënë që ai pranovi dhe lekët ti jap dhe bashkimet familjare ti afirmos dhe çdo gjë. Tani duhet pranonte edhe këtë. A duhet ta pranonte edhe këtë? Dhe debati arrivi kulmin për plasjen të ndodhme. Atëherë si do mbuloheshin këto gjëra? Si do bëheshin këto? Flet për një raport intim midis tyre, le të jemi pak transparent zoti Albert. Çfarë dini ju si familjar? Patur nuk e di, po një ka gjetur një njeri të fuqishëm. Të lutem zoti Albert, ju that, atë natë disa orë përpara krimit, familja e vllajt tuaj ka qenë e gjitha në spital. Po. Vetëm mbesa tuaj ju kishin dhënë një komunikim, ndoshta një detaj të vajtjes së tyre në spital. Pra, kunata juaj pritej të bëhej me djalë. Apo jo? Nuk është 100% e garantuar. Ndoshta kjo është pjesa e debatit. Pak ka shumë kështu shpreh vajza e vogël që mbas 2 viteve ku jemi me informacione? Asnjë. Ku vajti kjo shtatzani për cilën ti fole gjatë emisionit? Nuk di gjë. Mund mos ketë qenë thoni. Mos ketë qenë. Ëh. Mos ketë qenë. Po përplasja pse mundet atë natë të pasur përplasje me vllajt dhe bashkëtarë? Ata donin të dynë, të donin të qeshur. Po sa kohë para vrasjes pra? Po pra ora ishte 9:00 me orën tonë, po. Dhe vrasja është kryer. Po ti binte 3 mbas dite. Po, dhe vrasja është kryer gjatë natës, mbas mesit natës është kryer. Unë them që ajo nuk ka shkuar fare në banesë. Ka ndodhur një mos marrveshje shumë e madhe, një debat shumë i ashpër aty dhe nuk ka shkuar fare se vajzat nuk ishin në shtëpi. Enea po. Vajzat nuk ndodheshin në shtëpi. Po të bën një pyetje Daloshi Enea. Informacionin keni ju, domethënë duke komunikuar edhe me banorët aty dhe me avokaten e viktimës, çfarë? Çka, me banorët nuk flasën. Në fillim thanë disa gjëra, kështu. Po kohët e fundit bile unë kam tentuar. Ato pak gjëra, çfarë ishin Albert? Unë kam tentuar. Po ato gjëra ishin kështu që ndodhi në këtë orë, mori ambulanca, shkoi atje rojti 3 orë mbas ngjarjes. Kështu, fëmijët nuk kanë qenë në banesë, ne ai kanë. Fëmijët ku kanë qenë? Fëmijët këo i kishte çuar sipas fjalëve në një qendër sociale. Një pse duhet mos ishin fëmijët në banesë? Kjo është paramendimi që fëmijët mos shikojnë krimin, mos aktualisht ju folët për fëmijët, po? Ajo ka gatuar krimin nga momenti që ka ikur nga spitali dhe mbas mezit natës që ajo nuk ka shkuar në banesë, po ajo ka gatuar krimin me personin e fuqishëm. Dhe tani, edhe avokati e tha... Është në hetim ky personi tjetër, zoti Albert? Është në hetim? Ky person nuk del,
Po? Mbase në një ditë afër do dalë se ky gjyqi zgjatur kështu, mbase mund të bëj edhe kësaj në një gjaj që të që të mbulohet çdo gjë dhe pastaj të marr fund, të mbyllet. Ndërkohë që nuhatja e juristëve, sidomos e avokatit zotin Ndue Pietra, tha që zgjatja e hetimeve është pikërisht për shkakun. Është e çuditshme. Pse ka zgjatur kaq? Jo, nëse dyshimet tuaja të nënkuptuara është që personi të dalë i lirë dhe bashkëpunëtorët e saj të mos dënohen, në rastin konkret, po nuk dënohen sepse ajo e ka marrë përsipër krimin. Ajo ka thënë që e bëra unë. Po e ka marrë, por nuk e beson vetë. Autoriteti i prokurisë atje nuk e beson një veprim të tillë, sepse nuk mundet dikush kryej një veprim aq lehtë dhe aq mundshëm. Pra duket sikur pas sa e fshihet diçka. Por këto nuk janë probleme që ne nuk kemi. Ti ke pas të drejtën ligjore, avokati i viktimës për të vënë dispozicion gjithë dokumentacionin fotokopi. I kam kërkuar informacion shumë, por nuk është e detyrueme. Atëherë nuk ka postuar një herë dy adresa dhe më ka thënë që kërkoj të vërtetat në këto adresa. Unë ato adresa jam munduar t'i hap, por nuk ka dëshirë. Atëherë dëgjoj, nëpërmjet një avokati shqiptar në zonën ku je, i drejtohesh avokatit viktimës, avokatit atje. Dhe këtë çështje e merr në dorë një avokat shqiptar që ia vën në dispozicion gjithë dokumentacionin. Qofse ajo avokati i viktimës nuk i vën në dispozicion këto prova që janë të ligjshme, atëherë vetë avokati ka drejt marrëmasa ndaj asaj avokates atje, duke vënë në dispozicion gjithmonë çdo shkresë ambasadën amerikane këtu dhe institucionin e drejtësisë atje në shtetin ku ka ndodhur ngjarja. Që çdo avokat e ka takstative të detyrueshme që të njoftojë njerëzit e viktimës, familjarët e viktimës. Pra kjo nuk ka shkjaf për fajin tuj, nuk është pra, për fajin. Pra familja e viktimës është një terë informativ, askush nuk i jep informacione. Pra, ligji e ka parashikuar që familja e viktimës, pra avokatja e zgjedhur, qoftë nga ju, qoftë nga shteti atje, duhet me sa duket jemi në fazën e hetimeve se zotëria nuk ndan hetime dhe gjykim. Edhe sot po gjatë procesit të gjykimit, mundet që familjarët i bashkohen? Po, përveç atyre akteve tepër sekrete nuk ja vënë në dispozicion organi akuzës. Por akte të cilat si ka ndonjë ngjarje, këto gjitha ishin të detyruara. Zgjatja e hetimeve në kaq shumë kohë, zotëria ka dyshime për që ndoshta po manipulohet çështja për dalje pafajshme punata. Ju thoni të rini qetë për këtë manipulim. Ata po hetojnë njerëz të tjerë që janë të fshehur pas kësaj personi. Pra të kundat stane. Çfarë do thotë që ata kanë kriju dyshimet e veta që nuk është kjo, pa marësisht e ka marë për siper, se vetë mja mundësi për shpëtuar është vetëm rojtja, që të marë një denimix, por diku shihet pasaj. Ose ata e majnë qeshtjen të hapull në mënyrë që ta hetojnë, se ku po shkon, me ke po takohet, çfarë veprimesh po kryen gjatë këtyne dy viteve, ose një vite gjysë, ose dy. Ska rëndësi. Por ti je i sigurt që nga ana e drejtësisë që të flasim realitetin, për fat keq jo fat mirë, gjithë e shohim syt nga Amerika që ajo mund të bëjë diçka për drejtësinë. Dhe ajo të jap me garanci të plot që lidhur me këtë çështje ajo do ta zbardhin komplet çështjen dhe nëse kjo ka dieni për ngjarjen, ajo do të dënohet pa diskutim, pavarësisht nga kushtet që mund të ketë ajo në shtetin. Mirë, rikthehemi pas pak miqtë mi, ndjekim dhe një tjetër hapësirë publicitare, ende nuk ka folur i gjithë paneli, qoftë tek profesionistët, qoftë edhe tek Universiteti Luar Asi. I dëgjojmë ato pas pak, më njëherë mbas hapësirës publicitare. Këtë. Jemi rikthyer të dashur miq drejt për së drejti në studion e emisionit të Me Zemër të Hapur. Thash edhe një herë hapësirat publicitare nxirin detaj mbas detaji, të cilat ne i pasqyrojmë minutë pas minute tek ju. Është pikërisht Spiro i cili pati një komunikim gjatë hapësirës publicitare me zotin Albert shumë detaje. Në fakt dalin edhe gjatë hapësirës publicitare, megjithatë është hera e parë që ne nuk kemi pasur mundësi në këto dy vite bashkëpunimi me zotin Albert ngushtë për qënë pjese e këti transmitimi, të kemi nga ana tjetër e telefonit Palën, e cila mund të përfaqësohet në përmjet familjarëve të saj. Dy vëllezrit e zonjës në fjalë janë në shtetin grek, nëna i është bashkuar zonjës në shtetet e bashkuara të Amerikës, ajo ka ndërprerë çfarë do lloj kontakti me familjarët e ish-burrit që ajo e vrau për vetë mbrojtjet, paktën siç është shprehur në minutat e para, ka vënë një garanci dhe një shumë të madhe parash tek shteti amerikan, të cilë
dhe të kanë lënë në gjendje të lirë, gjatë paradites ajo kujdeset për vajzat 12 edhe 10 vjeç, ndërkohë që në orët e darkës është vënë një kujdestar për vajzat e mitura, ndërkohë që vajzat nga momenti që është vrar babai i tyre dhe deri në këtë çaste nuk kanë asnjë komunikim me njerëzit e babait. Doja t'i bëja fillimisht një pyetje zotit Albert Shkurtimir, sepse nuk ka folur ende pothuajse tre çeriku i panelit përveç avokatit zotit Ndue Pietra. Zoti Albert, do ndalojmë në një pyetje që unë ta bëra gjatë hapësirës publicitare dhe ndoshta këtu nisi debati i gjithë shkaje që e pasiruam edhe tek teleshikuesi. Do doja të dija, kjo zonjë, mbasi u la në gjendje të lirë, kishe një numër telefonit të cilin ju e kishe dhe ajo më pas e ndroi. A ka telefonuar në familje, qoftë edhe për të kërkuar ndjesë? Unë kam telefonuar, për numri ka dali i bllokuar i zënë. 2 vjet heshtje? Që në fillim, pasaj me nuk... Ka kërkuar ndjesë, ka dhënë shpjegime çfarë ndodhi atë natë kjo? Jo, shkrisë të jetë të shpjegime, jo. Po me mbesat? Unë po them që puna mbesave është për ne është vrasje e dytë. Në asë një mënyrë ato nuk duhet i lejojnë asaj. Mirë, në qoftë se do të kishe telefonuar për të kërkuar ndjesë, ju si do ta pranonin të ndjesën? Ose të shpjegon të rrethanat, jo ndjesë, drejt për drejt? Ke qënë 23 vite, punoj njësë policie dhe duam dërshmërisht. Nuk mund të justifikon të këtë ndjesë që do të... Po këtë ishte që nuk ju ka telefonuar. Nuk më mori njëmë telefon më parë. Ajo vetëm në rastet shkëputura në njërë këshu, që mos jem dhe unë, në rastet shkëputura, ka folu në njerë, me babanë... Ju thatë në 5 vite që ka qëndruar në shpinë time, unë e kam respektuar më shumë se sa motra. Më shumë se sa motrën time. Po pse nuk ju telefonoj, pra, për shpikuar në thana, që ka ndodhi? Nuk telefonoj. Ajo në një moment të shkiputur, si është për të justifikuar dhe atë denoncimin që e qoj vëllanë tim në polici, që aji nuk është njeri, aji nuk ka patur kur qëllim të t'i bikeq ose t'a vrasë. Se zunë të qënë shpet në një veprim të tilë. Po ka që vite, do më thënë, nuk... Ersir informacionin, do shta është i rezervuar për shkake dhe viteve të gjata në polici, me gjitha të është i bindur se qëfar mund të këtë ndodhur atë natë. Deri para se të shkonte në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Spirot, paktën janë fjalët e zotrisë gjatë hapësirave publicitare dhe unë duat i bëjmë e dje dhe për teleshikuesit, vlaji im thotë nuk konsumon të alkohol. E se me bindje të plot dhe me ndeshmërinë më të madhe. Asë edhe një gotë të vetme. Ndërko, i pa mbrojtur atje, gjetur në një trysni, por dijet edhe migracioni, ndoshta bashkimi familjar, rritja e vajzave të mitura, e shumë detajet të tjera që ne i kemi treguar ditën e sotme për këtë familje, sepse çifti bëj fjalë që të divorcoj, por askush nuk ishte e marrë hapin për të divorcuar nga njëri tjetri. Do doja të dija edhe mendimin tënd para prakë. Tu problemi që ndron të fakti që ne dëgjojmë njërën palë, edhe përse cili nga ne është shumë e vështirë që t'japim një mendim kur kemi vetëm opinionin e njërës palë. Nga në dokumentacioneve, ne kemi një certifikat vdekje, që besoj ka ardhë me dokumentacionin e kur ka ardhë dhe trupin në Shqipëri për varrimin. Certifikata jep shkaqet e vdekjes që është çarja e aortës nga një goditje me thikë, gjë që dhe avokati e tha është shumë e vështirë që të të kryer nga një femër, ose do këtë qenë trupi totalisht i relaksuar, pra mund tjetë e vërtet që ka qenë gjumë, orari besoj është i përshtatshëm rrethorës 12:01 duhet këtë ndodhur. Në orën 3:20 ka ndruar jetë, mund ka qenë më vonë se 3:20 natës në orën e Amerikës ka ndruar jetë. Por ka ndodhur 2-3 orë para, sepse informacionet janë që mund këtë që në spital në jetë 2-3 orët e fundit, po. Unë, zotrisë, zotit Albert, i them që s'duhet këtë asiloj dyshimi tek autoritetet amerikane. Pakti që zgjatet, nuk do të thotë që mund këtë ndo një manipulim, mund këtë ndo një hares, jam i bindur totalisht që dokumentacionet jam bledhur, autopsia e trupit vlajt është bërë, sepse nuk është si të ne që ka shumë burokraci, ka shumë procedur atje, janë dhe e diku automatike. Zoti Albert shfaqi dhe një dyshim dhe vetin mbi çështjen e pasurisë, që ajo duke mos punuar ka qenë totalisht e varur nga vllai, ajo bashkë me familjen. Vitet e fundit u punsua ajo. U punsua. U punsua dhe ka qenë ky problemi që ajo u punsua në një fabrikë. Ajo ishte fabrike prodhimi të armëve aty në atë qytet. Dhe këtu krijove edhe këtë më tepër këtë marrëdhënie me disa shqiptarë të tjera aty edhe nga zonët tonë që janë ata që edhe sot po bëjnë atë lojnë e tyre të pisit ata, i dalin në krahë edhe mund të... Unë kam informacione që ata vend dhe
bën edhe këtë biografinë si në kohën para në ditës të tek në gjykatë. Kur Spiro kur dëgjona Albertin Shokosha, duket si një skenar filmi. Çfarë janë këta? Jo, është vërtet e pashme. Është vërtet e pashme. Zonja vitet e fundit kishte filluar punën në fabrikë. Ata punonin, ata punonin. Aty ka njohur persona të cilët e mbështesnin. Në të njëjtën fabrikë me këtë. Dhe ky njeriu i fuqishëm, nëse është një nga këta të fabrikës së prodhimit të armëve, ne nuk kemi të bëjmë të gjithë dinë se që janë këta sa të fuqishëm janë. Dhe pasaj, ne nuk kemi një uri. Përballë një person pafuqishëm, jemi shumë pafuqishëm. Kjo është emisioni i parë se ti the nuk kemi palën tjetër. Ne do ta ftojmë palën tjetër nëse na kanë ndjekur, do hidhet në YouTube. Dikush do na ndjeki, sepse prej 2 vitesh as ne nuk mundëm të gjenim palën tjetër. Bashkëshortja e vllajt ka pranuar që ka kryer ajo vrasjen. Nuk është që tërhiqet nga kjo vepër. Ajo thjesht thot e kam kryer për vetëmbrojtje. Me aq informacione sa kemi dhe kjo prapë është e dyshimt, sepse nëse ka ndodhur natën, në moment që ky ka qenë në gjumë, edhe duhet të ketë qenë domosdoshmërisht në gjumë, sepse vetë forca e një femre është shumë e vështirë të çaj aortën që është brenda zgavrës së trupit. Pa. Kjo do të thotë që ajo nëse ka pas frikë, mund të isha rratisur. Mund t'isha arratisur dhe jo të shkonte të merrte një armë ftohtë si këtë rast. Për sa i përket dyshimit, zotit Albert, që ajo mund ta ketë bërë edhe për pasurinë, pra ka vrarë bakshortin që det të trashëgonte pasurinë, kjo është e pamundur se legjislacioni amerikan, të paktën edhe në Connecticut ku ata jetonin, e ndalon këtë gjë. Nëse provohet që ti ke qenë fajtor, pra përgjegjës për vdekjen e dikujt, nuk mund të trashëgosh nga ai. Kuptova. Por fakti që procesi është zgjatur 2 vjet nuk duhet të të bëjë dyshosh. Duhet të bëjë krijosh një besim më të madh tek autoritetet amerikane. Gjithsesi, fakti që avokati përmendi që ti duhet të kishe marrë DNA të dosjes së plot, është shumë e rëndësishme dhe duhet ta ndjekësh. Mirë, sot është hapi i parë. Dua të kaloj pak tek Lorela. Gjithë pretendimet e zotrisë në lidhje me vrasjen e vllajt dhe viktima në këtë rast familjari i tij është edhe personi i cili i dinte shumë mirë gjërat që kishte me agresorën, pra me ish-bashortën. Do doja të dija në lidhje me një femër kur bëhet vrasje qoftë edhe për vetëmbrojtje. Faktikisht Elvis është një gjë. A duhet kishte një raport të detajuar psikologjik në lidhje me zonjën? Patjetër. Sepse dëgjova vazhdimisht akuzat e personazhit sot. Zotit Albert. Nëse unë bëja një pyetje, por sigurisht që prapë ne mbetemi të pjesëshëm vetëm nga një anë peshore sot. Nëse unë do të bëja një pyetje, do të ishte sigurisht lidhur me jo më shumë me karakterin, personalitetin, por mbi gjitha dhe me shëndetin mendor të zonjës, e cila pretendohet që nuk duhet të bëjmë vetëm analizën e zonjës, por edhe të zotrisë. Të dyja palët flisnin për divorc, por asnjëri nuk divorcohej. Jo, flas të zonjës duke qenë që zotria fizikisht nuk jeton më dhe nuk është se është një gjë që mbase ne konsumimi i alkoolit nuk u mohua nga ana e vllajt në këtë studio, por me mbritjen e familjes së tij në Amerikë aty filloi dhe abuzimi me alkoolin. Sado që mbase nuk e kemi të shprehur verbalisht nga një palë faktin se si ishte marrëdhënia e tyre, gjithë ne këtu me kaq sa kemi dëgjuar mund të hipotetizojmë dhe mund të mendojmë me të drejtë që normalisht ishte një marrëdhënie e tensionuar në çift, të dy partnerët për arsye të ndryshme. Zotria foli për shmangje, prandaj dua të ndaloj tek profili i zonjës. Po pra, a mund të shmangej si bëhet një femër vrasëse? Si bëhet një femër vrasëse është një pyetje shumë e vështirë sepse sigurisht që nëse ka shumë arsye, mund të jetë si rrjedhoi e vetëmbrojtjes, mund të jetë si rrjedhoi e një çrregullimi psikologjik që ajo mund të ketë, mund të jetë si rrjedhoi e papërgjegjshmërisë, e një çrregullimi mendor, e gjitha këto e faktit që nuk është ndërgjegjshme, sepse shumë për shembull dhe nga çtruarit nëpër qendrat shëndetit mendor përbëjnë rrezik si për veten si për tjerët. Dhe për këtë arsye vetëmbrojtja ra Lorela, të paktën nga të ftuarit edhe nga paneli profesionistëve dhe universitetit, po. Që si mund të bëhet një femër vrasëse? Mund të bëhet dhe thjesht në një moment, sepse ato janë thjesht disa sekonda, në një përleshje sipër mund të bëhet dhe kur e ka mirë menduar krimin dhe ky pastaj nuk është më rrjedhoi momentale situatës, por është që urojmë të mos jetë ashtu, është një ngjarje e paramenduar për arsye të ndryshme, një thurje intrigash, nëse ka pasur në mes edhe marrëdhënie interesa financiar ekonomik, sado që mua më duket shumë absurde që siç e tha edhe pedagogu juridikut, që ti të kërkosh të marrësh trashëgiminë e dikujt pasi e vret atë, sepse teknikisht ti nuk e gëzon dot.
thotë që mbas është pak më koklavitur se sa kaq. Çfarë mund të ketë ndodhur me nuhatjen tënde? Çfarë mund të ketë ndodhur? Është folur gjithmonë për pasurinë, gjendjen ekonomike. Po pra, po nuk mund të trashëgosh dhe ti marrësh lekët dikujt pasi ti e vret kaq hapur. Jo, jo, problemet me sa duket unë nuk ndaloj fare tek pasuria, por kemi bashkimin familjar. Zonja e cila në moment ka marrë fotografinë e nënës dhe gjithë familjarëve dhe i ka grisur, ky ka qenë momenti që zoti Albert e pranon që vllai ka qelluar dhe ka pasur një denoncim në policinë amerikane nga ana e zonjës, por kemi pikërisht edhe zonjën e cila bënte bashkimin familjar për familjarët e saj, dhe parat dhe shumën e parave që dërgonte vazhdimisht në familje. Është një element që zoti Albert tregon lidhur me gjendjen psikologjike të vllait që ka ardhur gjithmonë duke u rënduar sipas jush dhe kod, domthonë deri në kohët e fundit kur ka ndodhur vrasja. Mbase kemi të bëjmë me një partnere pak posesive, pak abuzuese, që e vendoste atë e shtynte gjithmonë drejt limiteve në terma të kërkuarit, të gjërave, qoftë financiare, ekonomike dhe ndihmës që ajo kërkonte që ai të bënte familjarëve. Zoti Albert foli për ngjarje të përjetuara nga vetë ai kur zonja ka qenë në Shqipëri, ëh? Dhe përveç kësaj, qoftë edhe një gjë që është një episod pak flagrant, që sa ata kishin konflikt, detyrohej vllai i zotit Albert largohej nga shtëpia, shkonte diku tjetër të flinte. Është edhe një mungesë menaxhimi, le të themi, e situatës, apo një lloj zhvendosur para një presioni që ai vet nuk e ka mbajtur dot. Nuk mund të themi ka pasur karakter dobët apo jo, qoftë për hir të respektimit të një të viktimës, por sigurisht që ka pasur konflikte të vazhdueshme. Dhe në nivele psikologjike ka pasur dhe një lloj ezaurimi apo raskapitje, që nëse në fillim vllai i zotit Albert të shmangur, më tej mbase ka reaguar duke u përballur ose duke pasur dhe atë lloj përleshje fizike. Megjithatë, do ndaloja tek shmangja. Nëse ne hedhim poshtë të gjithë versionin e zotit Albert dhe zëri i zonjës nuk është dëgjuar apo i familjarëve të saj ditën e sotme në këtë studio, megjithatë ajo ka pranuar krimin. Do doja të dija çfarë është thyr një zonjë, në çfarë do lloj rrethane, duke qenë se ka qenë edhe dhunuar, ka bërë edhe denoncime në policinë amerikane. Qoftë edhe për vetëm mbrojtje, të mund ta shmangte një ngjarje të tillë. Sigurisht që mund ta shmangte, sepse është një ngjarje fatale. Normalisht duke qenë se vajzat kanë qenë në shtëpi etj. Natyrisht që mund shmangej dhe duke menduar që mund shmangej, sigurisht shtohen edhe dyshimet pse është bërë ose pse janë hipotezat. Shumë e vështirë që sot gjejmë natyrisht për më tepër që kjo është një çështje më shumë ligjore dhe juridike sesa psikologjike, nëse shtrohet në këtë formë, domethënë. Por fakti që ajo e pranon normalisht dihet. Kjo është një fakt që e dinë ata që janë juristë, që në momentin që ti e pranon krimin apo jo, ti automatikisht ke lehtësime në dënim etj. Vetmbrojtja ka raport që është pamundur të ndodh vetmbrojtja. Vetmbrojtja ndodh për faktin kur ti ka ndodh diçka dhe ke njoftuar më herë policinë, nuk je larguar nga vendi i ngjarjes. Se vetëm atëherë mund të ishe i bindur. Por gjithsesi unë mendoj që kjo do dënohet vetëm për 3 vepra penale. Moskallëzimi i krimit, përkrahja e autorit edhe deklarimi i rrem. Këto janë tre akuzat që më i men, në qofë se gjithmonë bëhet fjalë nga ato që thuti, dhe ato fjalë që thuti kanë shumë domethënie sepse lidhen me kohën e hetimit. Çka do thotë që e kanë kriju bindjen 100% shteti që kjo s'ka bën vrasje. E janë 100% që kjo s'e ka vra. Pra, dikush tjetër e ka kryer një veprim të tillë, por nën praninë e saj. Dhe automatikisht jemi në 3 vepra penale të cilën ajo mund dënohet. Por se mund të arrihet që të dalin që kjo ka bërë një vrasje, është e pamundur. Bjen po çdo lloj paragjykimi. Mirë, megjithatë ne në kohë reale drejt për së drejti po ndiqemi edhe nga shqiptarët e Amerikës, dikush shkruan një mesazh në lidhje me viktimën. Unë do doja pak më respekt, duke qenë se zotëria nuk jeton. Megjithatë nuk e bëjmë publike emrin e këtij emigranti shqiptar në Amerikë. Thot përshëndetje, në këtë moment e po dëgjoj emisionin tuaj, vëllain e atij që u vra nga burri, thot, po ndërkohë është vrar nga gruaja. Vëllai i tij po flet vetëm gënjeshtra, vëllai i tij nuk ka pasuri, thot, nuk ka pasur asgjë, konsumonte alkool dhe rrihej dhe grindej me persona vetëm për 5 dollar. Nuk mund duhet të ruaj anonimatin e personave që po na ndjekin drejt për së drejti. Do shifën mirë transfertat. Janë ata të... Transfertat, kuptohet qartë. Janë ata që janë të përshaqëm për gjuhën e pa ikonicës. Në fakt, ju i dritoni gjinisë mashkullore, jo të lutem,
është gjini femërore. Njësoj janë. Vetëm në qofë se unë të japë një letër, ku mund të më shkruash emrin, në qofë se kemi të bëjmë pikërisht me kunatën tuaj, se nuk dua ta bëj publike emrin e kunatës. Mund të më shkruash emrin mbi emër të kunatës tuaj? Po. Mirë, faleminderit, Albert. Avokat, po. Tani, nërhyrja e personit, s'po më duket fare... është zonjë, s'ka rëndësi, person. Po më duket fare pa... Jo, nuk është ky person. Është e pa mundur që të nërhyrë në këtë formë, deri sa egzistojnë transfer të aparash që ka dërguar. Unë e thashe dhe gjithë emisionit. Dhe nuk bëjë fjalë për 5 dolarë e 10 dolarë. Po të pinë burat alkohol duhet të briten. Me gjitha të zonjës që përna ndjek në këto momente, i themi ku zgjetur pasuria që kalon për garanci pikërish personin në fjalë. Ose ku shë ka sponsorizuar pasurin e zonjës që ka përnë për garanci. Ska rëndësi në garanci, janë familje dhe nuk duhet edhe mbi viktimën. Ju jeni të sigur për jetën që bënd të vlaj juaj në Amerikë, gjithë se si e nea, ndua fjallën tënde, se jam drejtë fundit, po. Kjo është një gjarë shumë e rëndë, edhe krim familje është shumë serios dhe do më thënë, po nuk e di do më thënë, nuk duhet që shtetit ti neglizhoj këto loj një gjarës, dhe sidomos me fëmijët e zonjës që janë lënë zonjës në përgjësi, sepse tani ajo, sa të qërdoj që të ketë qënë, ka qënë personi që ka kryer vrasjen e tjatit dhe nuk mund të ri, edhe fëmijët vetë nuk mund të aparnoj një nën që vretë babajnë, që ado loj mardhënjë të kemë pasu. Këshu që mëndimin tim është një këshu, është një krim familje që... Po. Është një krim që duhet zbardhur, sepse kalojnë pasojat më thua e nea edhe të këtë. Vinë informacione vazhdimisht në lidhje me këtë ngjarje. Në ko reale, kemi drejt për së drejti një telefonat. Alo, përshëndetje. Ju lutem regjia, ma bëni të mundur këtë telefonat për dëgjuar dëshminë. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Po, zonjë, dëgjojmë. Jam një person që jetoj në Uareberis, në Kenjërkët dhe Amerikës. Po. Dhe e një zonjë në Anila, sepse kam punuar me zonjë. Po. Kam punuar, nuk jam në atë punë, kurse Anila vazhdojnë akoma në atë fabrikë. Është një fabrikë arme dhe ne ke parasysht. Ka pasu shkap, kemi qenë shumë femra aty që kemi punuar të një trejtë. Edhe, zotëria në studio, pa e ditur gjendjen e fabrikës, nuk duhet të flasë në atë gjendje. Plus, unë, personalisht, kam qenë përgjitëse në tërë të trejtë. Përgjitëse mekanike në tërë të trejtë. Edhe, ani la vinte dhe më lute se ka mundësi të lutem të më japë shorë jashtë orarit, sepse më duen lekë, sepse ashtu e kam halin. Edhe Anila ishte e femre atyllë që po t'i thej se një lafë skuqese dhe ullë të kokën. Qëpër të mund të të ndodhur duke që se ju e një një Anilën? Po? Pastaj, tu në Amerikë, këtu ku jemi ne, ka shumë lokale shqiptare, që vejnë vetëm burat shqiptarë. Si ka mundësi që nuk u t'i gjua një lafë i mirë, nga tërburat këtu të feste që bobosa gjuna, po tërë thane që aji person vinte nga kërkonte nga 5 dolarë, nga 10 dolarë të pinte edhe të lose në ato makinat që janë me letra e këtë diunë. Zonjë, qëfar mund të këndodhur me disë qiftit? Mund të më sjaroni? Duke qënë se ke njërë Aninën si një grua të vuajtur? Me disë qiftit unë nuk kam pas në ishtë të qëri jashtë punë, vetëm në punë. Po Anila ka qenë femër shumë e trembur. Ka qënë një femër e trembur, po. Qardoj që mund të këtë ndodhur mi disa atyre të dyve, ata e di në vete. Po, unë, për atë njeri, nuk kam të gjuar absolutisht asë fjalë të mire. Qoftë nga buritim, qoftë nga të tërë. Sepse a vishte një burë, pianit, që sa vinte në shpi, e rante të shoqen më njësë drektarë, këshu që dha dhe i shkreta, me gjithë ajo e pranovi krimin, dhe i pare punës, që krimi nuk është berë me sikë, krimi është berë me atë që qirojë më patate.
mos i kesh kuptoni gjërat. Mos i kesh interpretoni gjërat. Zonë, nuk kam dokumentin e shtetit Amerikan, të lutëm, nuk mund të na akuzoni duke qënë se drejt për së drejt. Në anglisht, ne kemi një dokument, ja, më ndimoj edhe regjia në këto momente, ku deklarohet që ka qënë thikë zonjë, po nuk ka rëndësi është mjetë prerës dhe ajo që qëron patatet, apo jo? Por fuqia e janë njës në ato momente, po? Po, pra të jam të akord. Jo, se thua më si kishë interpretoni gjëra të, ndërko që ke... E ka për zotërinë aty, nuk e ka për juve. E ka për zotërinë aty, që esë edhe që thotë që fletë për fabrikën ku ka punuar, edhe ku punon Anila. Foli për punojësit, foli për disa lidhje që aji mendonë se ka bërë kunata. Nuk, Anila nuk u ka asë një lidhje, edhe ti po ta njosh Anilën drejt për drejt. Do bashkë nuk ka mundësit... Atër, mund të vini në kontakt me vetë Anilën të organizojmë dhe një emision tjetër, jo sot, në ditët të vazhdim, të jetë zëri Anilës drejt për së drejti? Anila është e mirë në këtë momente, është e mirë. Nuk kam kontakt me Anilën, sepse unë kam... Jo, unë them në përmjet misis tuaj, zonjë. Po, mund të mundohem... Falemderit, këtë do doni. Telefoni jam shumë të akord. Mundohuni komuniteti shqiptarve, unë e di që ndoshta aty ku ju jetoni në atë shtetë Amerikës mund të jeti madhë, me gjitha të mund të vini në dispozicion një numër telefoni, apo të jepni numërin ton të telefonit aty që ju telefonuat Anilën, është ajo më pas që do të ta kontaktoj për të riorganizuar edhe një emision tjetër. Edhe një pyetje të fundit, është e lirë Anila në këto momente? Urdhëro? Anila është e lirë në këto momente, keni takuar, keni parë, çfarë flitet për të? Zonjë, ju thash, unë Anilën vetëm kam punuar në atë fabrikë ku kam qenë më përpara dhe unë nuk jam në atë fabrikë. Anilën e njoh vetëm për brenda fabrikës dhe Anila nuk ka lidhje me asnjë mashkull tjetër dhe me asnjë njeri tjetër. Zonjë, mendon se Anila e ka kryer vrasjen? Po, Anila e ka kryer sepse Anila e ka pranuar. Edhe ishte Anila ajo që në ato momente kur ndodhi, qarë ndodhi, ishte Anila ajo që ja dha, sepse nuk e pretendon të ndodhte ajo që ndodhi. Ishte Anila që i dha ndimën e parë dhe që lajmërodhi. Anila i dha ndimën e parë sepse... Mori edhe peshirin që t'imbulon të gjakë, që t'indalon të gjakën... Zonjë, një detaj të lutëm, mos ma bëjtë vështirë duke qënë se jeni dhe merë një nga largë. Të lutem, nga informacionet e policisë amerikane, flitet që Anila është larguar nga vendi i ngjarjes dhe kanë qenë pikërisht fqinjët që kanë lajmëruar policinë amerikane. Jo, është e vërtet, jo. Nuk tash i bëjë diçka për herë të parë nga juve, Atëherë, ju po e dëgjoni nga ne për herë të parë, jo nga ne si gazetar, por nga vllai i viktimës. Atëherë, mundohuni të na gjeni një numër kontakti të Anilës. Dhe më pas të dëgjojmë edhe versionin e Anilës përballë kunatit të saj, sepse ajo që nga momenti i kryerjes aty veprimi nuk ka telefonuar asnjëherë tek familjarët e ish-bashortit, të paktën edhe për vetëmbrojtje, ajo duhet kishte një telefonat, sepse ajo familje ka humbur një pjesëtar të saj. Kushdo që t'ishte burri Anilës, ajo familje, familja Keqo, ka humbur familjarin. Ka humbur, po, mund të telefonon të kunatin, prindrit... Unë thash, asë motrën time nuk e kam respektuar. Prindrit kanë humbur djalin, motra ka humbur vllajin, prandaj të lutem, do doja që t'kisha dhe Anilën në lidhje të drejt për drejt telefonika, ashtu si dhe ju. Atëherë, unë e falenderoj dhe përshëndes zonjën, me sa duket do riorganizojmë zoti Albert edhe një emision tjetër, sepse është edhe poshtë versioni juaj sot. Jam të cishë i bindur që ajo është një psikopate. Të lutëm, të lutëm pa ofendime. Ajo i ka dhenë shenjat, ajo erdi këtu në Shqipëri, erdi në Shqipëri, me gjithë dy vajzat, pare se të vinë të vlajër në fundit, e i kemi pritur, si kur në kishe ardhur zotin në shpi, dhe gjatë natës ka shfaqur shenja angthi, në shpin time, ka shfaqur shenja angthi, shenja depresioni, shenja pasigurie, mos ishte vlajë tim këtu që pazononte. Ishin familjarët e saj që nuk ja oplocon të do të gjitha tekat që kishin ata, për para, për pangopsi, dhe ata e këshin futur në një gjendet të tilë, pandaj thoshtë ajo, mirë tha ajo, që më duen lekë, që e duheshin lekët e saj? Në Amerikë të përnosh një ditë, ha ushqim 10 ditë. Po, ju pëndërjuni, po, zhjithën e kushtë të ta marrë fjallën
Po, Lorila, se më duhet ta mbyll të lutem. Pyesja, cila ishte gjendja e saj mendore dhe unë nuk thash në asnjë moment që është psikopate, për më tepër që është një term që mua profesionalisht nuk më lejohet ta përdor. Unë e përdor sepse ato shenja shfaqja, ajo i shfaqja ato shenja. Absolutisht, depresioni, ankthi janë çrregullime që i kanë shumë njerëz dhe nuk e caktoni dot ju nëse nuk e vendosni dot. Zonja, karakteristikat e Anilës si një vajzë të ushqyer që konformiston turnin e tretë. Mirë, të mos e kthejmë në debat, lutem, zotë ime, që e mbajti kështu, domethënë gjatë gjithë natës me Albert, Spiro. E fundit, ju lutam. Vetëm një minutë. Po. Situata është e tillë që ne nuk mund të japim asnjë lloj opinioni dhe avokati u tentoi me një hamendje gjithmonë duke u bazuar tek fjalët e juaja. Ne nuk dyshojmë tek fjalët e juaja, pra nuk dyshojmë nëse ju thoni të vërtetën apo jo. Ne dyshojmë nëse i keni informacionet e sakta apo jo. Pra, nga telefonata ishte një zonjë që ka një kontakt minimal me çështjen. Unë duke se e thash që më parë këtë grupin e tij, shoqërinë, po dalin shumë të sakta sepse komuniteti nuk ja diskutojnë. Unë nxor se nxori kokën një person atje. Ajo ka veten si engjëll, ky person tani doli si megan avokat mbrojtëse. Mirë, gjithsesi ne do riorganizojmë një çështje nuk e njëf, në anën tjetër thoshte që bante këtë veprim. Ne me sa duket do riorganizojmë edhe një emision tjetër nëse zonja do të na ndihmojë ashtu siç premtoi në një gjetje kontakti me Anilën sepse duhet jetë Anila përballë familjarëve të ish bashkë. Edhe në kushtet të vetëmbrojtjes, Anila duhet kishte telefonuar familjarët e ish-bashortit duke i dhënë shpjegimet e duhura, të telefononte zotin Albert, ishte e mirëpritur në atë familje për të dhënë disa detaje se çfarë ka ndodhur në familjen e tyre prej kaq kohësh emigrant në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Zoti Albert, falenderoj që ishe me mua në këtë studio. Besoj të do më premtosh nëse Anila kërkon të jetë pjesë e këtij emisioni. Unë jo se të premtoj, pa është një gjë krejt e kot me. Mos e po pse nuk pranon përballjen? Unë pranoj përballjen, jo me ata, po me edhe me 100 të tjerë të vinë këtu në ndihmë. Do ishte korrekte, por nëse sot telefonon vetë Anila nuk e shmangje dot. Le të vi kush të doje. Ajo do jetë nëpërmjet lidhjes telefonike, jo nuk është. Prandaj jam i prekur. Unë do desha t'i them avokatit dhe profesorit që unë jo se s'kam besim te drejtësia Amerika, unë kam shumë besim dhe unë po pres me shpresë që ajo do ta thotë fjalën e saj. Por e tillë situata. Mirë. Unë të falenderoj që ishe me mua në këtë studio, falenderoj avokatin edhe psikologen, falenderoj dhe të ftuarit e Universitetit Luarasi. Miqtë mi, ju falenderoj dhe ju për vëmendjen që na kushtuat. Në kohë reale, dërgonit vazhdimisht mesazhet tuaja në faqen tonë të Facebookut Emisioni me Zemër të Hapur. Jepni mendimet dhe opinionet tuaja në këtë faqe Facebooku, vazhdimisht ju them, pa ofenduar asnjërin nga palët. Ndërkohë që në faqen tonë të Facebookut Emisioni me Zemër të Hapur, mund të bëni edhe denoncimet tuaja që historitë të trajtohen nga një panel profesionistësh dhe nga paneli i Universitetit të Luarasi. Ndërkohë, të gjithë ju që nuk keni pasur mundësi të na ndiqni në këtë fashë orari, mund të na gjeni edhe në YouTube. Emisioni me Zemër të Hapur News 24 Albania gjithmonë mund të na gjeni edhe në agjencinë e lajmeve Balkan Web dhe Gazeta Shqiptare Online. Bashkë ndajemi këtu për të ritakuar pikërisht nesër në mesditë. Deri atëherë mbas ditë të këndshme.